Marr, bur sa unë shefa, bur, reshe. Hajde, hajde, majtas, majtas, majtas. Po jo. Po, o simpel, logarite marr pjak, logarite vet, logarite vet. Logarite vet që delt majtas, o vla. Pa, pa, fare, ka për dal një onim rapar, bur. Mes aty ke kontinjeri bar. Ke kontinjeri bar. Po mroj qik. Po mu me t'kit. Tu është direkt t'u drejta. Direkt t'u drejt, direkt t'u drejt, direkt t'u drejt. Po a t'u është e të përshka. E a shumë loke. E kam unë janë një punit e. Sa se të ve? I kam bra sa të të dy atyre. Ljo u ty? To... Ljo është dhe tjetër, bravo. A ti shkën këtë të dhe? Për mra, për mra, për mra, gjoj, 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 mra, pa. Kush është treshi, o djabë? Djabë, e të të ngrë, o djabë, e të të ngrë, e dhe nga të djabë, gjerë të të djabë. Po të tre, ke tre. Vëmë është një këtë. E dhe kjo i këtë? Mrapa, mrapa një. Vëtë mrapa i kjo i këtë. Te kjo mashtë më në bëksinë. I fundit është atë në shonë. Low është, është të shumë me s'kipë. Prit, prit, sa të dhe me s'kipë të dhe. Ka që e të këtë shpatë ta? Në gjithë të një drakë kapi ka majta? 24? Po ku të shtë më mirë? Apo e një poshtë? Ari, kaj. Mrapo, mrapo. Dhe i dytin të? Njën të. Mrapa. Ndëse, mrapa, mrapa më tjetër. Mrapa. Pa, të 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 kane të tje, e kam i të shimë të gjatë. E të njën të përshimë të përshimë. E të jam ujnë gjatë. E, për në në të tje. Jo, e, për përshimë. Mrapa. What? 90, 90, 4, 3, 5, 90. Allah kënë janë një atë të tonë. Allo, Allah, atë të tonë. Pita, sa që një këtu ke kë... Sok njerë. Po ma ngre. Shkot një atë mrapa, shkot një atë mrapa. Lufton një atë mrapa, më zemë. Lufton një atë mrapa. Ke tre, u. E, u të po tëmë. Gjablo me edhe, nuk lozët. Pa ule njonin ti. E ule njonin, muli tjetri, pa ne përse luftonin nga mrapa. E ule, për ngritesh, pa taj kishin nuk sa një. Këtë së kërën, se këtë. Ua, marë, bursa unë shefa, burë, eshe. Hajde, hajde, majtës, majtës, majtës. Po jo. Po, o simpel, logarite marë pjatë. A, pat një, ja ku i kemi. A, burë duhet marë dhunë, nga ti në arë burë. Këse po shumë mërë alpa, në i lotë të lotë anë i përë. Po mu një? Wow.
Bravo. Top and Yoni. Erdi on him up. Okay. No, spasami, no. Idiota, stupid. Yoni, step forward, idiota. Yeah, perfect step near you, po prostu. No, Yoni. A ty pij, drugie, o, ufim, no. Miej ten slip, miej ten slip, to jest chłopie, tak, no, ma, bo... Ekej. A co, jak kota, bo no, a to, sól, mój, kiszym wam grą, to musiał sobie wypił. Ma, nie trzymaj, to jest mrapa. Dobra, dobra. Dobry maj, to. Przyjął, przyjął, dobra. A ty więc, jeszcze dalej z tym mrapa, może byś mógł grzuły, a ty, a ty, nie, nie, ty. Can't get it. Bravo. That's a copy. Bravo. Ok, dash. Dietro mi sono già. Tutto sbiata. Bocca è sbiata. First blood. And double kill. Dietro con il 5, no? No, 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 no. I'm not going to be a noob. We'll be right back.